para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ajo sot është shumë e dashur për publikun shqiptar, por Melinda Ademi hapat e parë në muzik I ka hedhur në kontinentin e largët, në Amerikë. Melinda Ademi vite më parë ka jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe ka marrë pjesë në disa edicione në spektaklin e famshëm të American Idol. Melinda ka filluar karrierën e saj që në adoleshencë në moshën 16 vjeçare, ku mori pjesë në spektakl, por nuk arriti të fitonte asnjë çmim. Këngulja saj për të vjuar ëndrrën e saj në muzikë e riktheu Melindën sërish në American Idol, dy vite pas debutimit të parë e ku u kualifikua në gjysmëfinale. Në vitin 2011 ajo ishte përballë këngëtares me famë botërore Jennifer Lopez, e cila votoi me po artistën shqiptare. Ndërsa gjatë vitit 2013 ishte përballë Maria Carey dhe Nicki Minaj, ku jo vetëm u pëlqye nga juria, por arriti të shkojë deri në gjysmëfinale. Këngëtare u bën një ndër artistët më të dashura të muzikës shqiptare për pak vite të karrierës së saj në muzikë.